nderuar shikues, mirëmbrëma, po e fillojmë edicionin e lajmeve këtu në studion e televizionit Prizrenit. Situatë e rëndë nga përmbytjet e ujit në Gjonaj dhe Krajk. Kryetari i Prizrenit Shaqir Totaj viziton zonat e përmbytura nga uji. Promovohen 4 libra dokumentaro publicistik të autorit Farri Musliu. Vivera Residence, shtëpia që e meritoni. Bloku A po përfundon dhe qelsat janë gati për të dorëzuar. Fasad ventiluese moderne, elegancë, stil dhe efikasitet energjetik. Ngrohje qendrore në dysheme, ngrohtësi dhe rahati në çdo hap. Siguri 24/7, qetësi për ju dhe familjen tuaj. Hapësira gjelbëruese, për momente relaksi dhe kënaqësi në natyrë. 2 ashensor të mëdhenj dhe modern për çdo objekt. Objekti B po merr formë ritëm të shpejt drejt përfundimit, duke e kompletuar kompleksin. Vivera Residence, një vend ku cilësia, komoditeti dhe dizajni bashkohor takohen në çdo detaj. Vivera Residence, kur ëndra për një jetë moderne bëhet realitet. Si pasojë e rritjes nivelit vedaljes nga shtrati i Lumi Drin, uji ka dëpërtuar në shumë objekte banimi në fshatrat Gjonaj dhe Krajk. Fshatrat 9 e di që jo bashkështu. Jo bashkështu nuk ka konë. A konë ka pas dalë mu dhe që tje manena, jo që kaqë. A qëtu s'ka ardhë, nuk e muaj men. I kam 7-9 vjetë, nuk e muaj men qëtu. Plaku 79 vjeçar Qerim Cika nga fshati Gjonaj thot se prurët e si vjetme të Drinit janë më të larta që ai mban mend ndonjëherë. Këto prurje të mëdha kanë ndikuar që Drini të del nga shtrati i tij dhe të shkaktoj përmbytje në 10 objekte banimi të këtij lokaliteti. Pronarët e objekteve të vërshuara nga uji, Sefe Qerim Cikaj, Qerim Çoçaj dhe Naim Cikaj, tregojnë për momentet kur uji po depërtonte në shtëpitë e tyre, duke u shkaktuar dëme të mëdha në anvisri, mjete të ndryshme dhe të tjera. Uj ka hi pram në ora 12 natës, o mushan, mrena, o full uj. Ko gjës kena pështu, krejti ka marrë ujt, ma kesh s'ka ku më shkue. Çfarë ju ka dëmtuar? Ka dëmtuar, mrena, kësha ka mrena, saloni, krejti ka prish, kësha ka pas ullë se kësisene, krejti ka mrena janë i ka marrë ujt. Traktor keni pas? Traktore që kuma, 50 thos, krumë një në kanë, 400 duj, sanë, se për talës për folje në kanë jaj, 200 duj sanë, shas ka pas atje, krejti ka marrë ujt. Kja onë uja la, këto është ala pa hi ujt, ma në zash kemë ku më shkue. Keni pas edhe pula mi? Pula jaj 100 copa janë kanë që, mas traktorit i ka marrë ujt krejt. Krejt s'ka lanë sen. Da lopi kemi pas, ato i kemi pështue, i kemi hekve aty që kemi lanë. Pram në për uj i kemi heken. Qysh keni shpëtuar ju? Ka arë një mek, për 2-4 më traktar, kemi hyp, ka kuj shia dhe kemi dalën, ne ka qitë këllën rrugë. Për ndryshës kemi mujtë më dalën. Ka të poshtë, so qelë dyra s'ko gjo, vësh biznel të kemi dalën. Që ku dyra atje qelë që kemi lanë, qelë që kemi dalën. Ka një mejtura, mene që ka hi. Po, ka një mejt i notës. Ka hi. Dhe, qëfar ka ndodhër me ju? Ka ndodhër që të shaj kemi pas mehna që të keti, i mori ujtë me ka uqa me. Ato sene, këtë që ka pas me kuzhina me, këtë i mori. Ka përja laminati, për që shu qu me burë, fup, u qu për pjetë më njëri. Edhe ju keni qenë të rrezikuar? Po edhe, rrezikuar, po në qëtëm këtë kadhin e dytë, që të bom halë shush. Metëm, atje poshtë i mori kretë, këtë shka kevi, i prishi, i pjaj. Uji është fut mram nga ora 6 deri në 7 në atë pjesën e shtëpisë. Janë 2 shtëpia, një ma vogël, një ma madhe. Kurse në këtë tjetën ka fillu pram natën, ka 2-3 ora i natës. Ka fillu. E është fund brenda. Sa keni qenë? Shumë të fiksuar. Mërzitër të fiksuar. Për njerëz jo se nuk ishte na i vrellë e madhe që më na marrë neve, po, për domet, po. Cilat janë dëmet që janë shkaktuar?
dhomët e dhomëve, që kemi materialin e dhomëve, që kemi kauça, këto gjone në shkatru krejt, edhe kuzhina krejt. Asë një shprejtësë në kam hekë, se isha vetën veç me gruën. Ju përshka që sigurie me ca pa mi larguat edhe baktit? Po, edhe baktit I largum, të një shatar ma nel, që është në gjona I nel të atje, për mos me, se s'po dhije që o banë, se po ecë më shpecim nga njerë, ka e po banë ma avash veç, ka njerë bashkë më shpeci për ecë. Mirë, unë vetë nuk jam këto, po I kemi të afrëm në dëmanë tonë këto, se janë shqetësuar kogjo shumë për dëmanë për përët ujtë. Sa I përket ujtë, kur ma shumë nuk ka pas ujë sikur kësaj radhe. Dëmanë ka dame shumë mëdha materiale, ka dame në përgjithësi ma shumë se çdo herë tjera që ka pas përmbytje. Pronarët e shtëpive të dëmtuara nga vërshimet shpresojnë se institucionet shtetërore do t'ju dalin në ndihmë në kompensimin e dëmeve, të cilat janë shumë të mëdha. Po normal I bëjnë thirrje institucioneve na dalin ndihmë krejtve, jo veç mund këto për shembull. Krejtve me dëm me na kompenzu diçka nashta se di sa janë shancat, veç jemi dëm tu ball. Po, patjetër, që ka mundësi, patjetër më na animu diçka bile pak. Të paktën bile më na animu diçka. Përveç fshatit Gjonaj, situatë ngjashme e rënduar nga përmbytjet është edhe në fshatin Krajk, ndërsa për shkak të pranisë së sasisë së madhe të ujit, është bllokuar për qarkullim rruga që lidh këto dy lokalitete dhe pjesë të tjera të zonës së Hasit. E ndërkaq kryetari I Prizrenit Shaqir Totaj sot ka dalur për të parë gjendjen e rënduar nga përmbytjet që janë shkaktuar në 10 objekte banimi në zonën e Hasit, si pasojë e daljes nga shtrati I tij të lumit Drin. Gjatë vizitës që I bëri fshati Gjonaj, njërit nga lokalitetet më të prekura nga përmbytjet si pasojë e ujit që ka tepërtuar në objekte banimi e rrugë, pasi lumi Dren ka dalur nga shtrati I tij, kryetari I Prizrenit Shaqir Totaj tha se gjendja në këtë zonë nuk është as pak e lehtë. Ai tha më tej se komuna me kapacitetet që ka, maksimalisht është angazhuar në menaxhimin e situatës, ndërsa pati edhe një porositë për banorët e kësaj zone që në të ardhmen të kenë kujdes gjatë ndërtimit të objekteve të ndryshme dhe për këtë çështje të konsultohen edhe me autoritetet komunale. Për shoh gjendjen faktike e cila nuk është hiç e lehtë, edhe më thon drejtën, unë kam origjinën këtu prej Hasit edhe kemi ardhur më herët, që nga viti 1979 nuk e kam pa gjendjen më të vështirë asnjëherë. Natyrisht si pasojë e rreshjeve, po ekipet tona emergjente janë në terren edhe aty ku kanë qasje, aty ku kanë mundësi dhe kanë pajisje, po tentojnë me u dalë ndihmë banorëve. Kisha apelu të paktën që të nxjerrim një mësim nga kjo gjendje kështu edhe ndërtimet kur t'i bëjnë tarmen, mos t'i bëjnë në zona të rrezikshme, mos t'i bëjnë pa u konsultuar me autoritetet komunale, kurse tani për tani në këtë pjesë gjendja qenë ka jo e lehtë, kurse në pjesë tjera të qytetit kemi disa zona ku megjithatë komuna ka intervenuar me ekipet e emergjencës sepse ka qenë situata më e lehtë, edhe kemi dhënë ndihmën tonë. Më pas, kryetari Totaj bëri thirrje që të mobilizohet edhe qeveria në detyrë, pasi sipas tij, institucioni ka më tepër resurse se sa komunat vetëm, sepse po ballafaqohemi me një situatë emergjente, tha ai. Kishte më qenë mirë që qeveria qendrore të kyçet pak, sepse kanë resurse më tepër, kanë mundësi më të mëdha, edhe mos ta kanë obsesion veç për çidin e zgjedhjeve, të mirën me problemet aktuale edhe konkrete të qytetarëve, sepse siguria është prioritet absolut. Ndryshe gjendja nga vërshimet paraqitet më e rënduar në lokalitetet të cilat ndodhen në afërsi të lumit Dren, I cili si rrjedhoje të rreshurave të mëdha atmosferike ka dalur nga shtrati I tij. Të mërkurën në librarin Altera në Prizren është bërë promovimi I 4 librave dokumentaro publicistik të autorit Fahri Musliu, mes frikës ve shpresës, Kosova në klimaks politik, Evropa ve çështja shqiptare 1830-1921, autor Sreten Drashkiq dhe bekimit me dashuri. Sot në ambientët e librarisë Altera u mbajt promovimi 4 librave dokumentaro publicistik të autorit Fahri Musliu, mes frikës dhe shpresës, Kosova dhe klimaks politik,
Evropa dhe çështja shqiptare 1830-1921 të autorit Sreten Drashkiç, si dhe bekimit me dashuri, aktiviteti mblodhi studiues intelektual dhe lexues të interesuar për temat historike, politike dhe shoqërore. Historiani Jusuf Buçovi theksoi rëndësinë e qasjes dokumentare dhe publicistike të veprave, duke vënë pa kontributin e tyre në ndriçimin e periudhave kyçe të historisë dhe zhvillimeve politike shqiptare, si dhe vlerën e analizës së burimeve. Të ky libër, unë kom pa 3 nivelet e studimit. Niveli i parë ka të bëjë me literaturën dhe mendësinë e cila ka përfshi kohën e Pashalekut Beogradit, do të thotë Obrenoviçi, kur i njihet autonomia prej Portës. Dhe kjo ka zgjatë nga viti 1830 deri në vitin 1878, Kongresin e Berlinit, ku Serbia njihet si shtet i pavarur dhe del në kartën shtetënore të Evropës si një me subjekter shtetënor. Këtë periudhë kujtoj se dokumentet që ka shfrytzuar Drashkoviçi janë kryesisht të mbështetuna nga ato të Vjenës, Brukselit, Vjenit, Berlinit dhe të Rusisë. Por, me që komponua dhe vetë në dokumentet e Kongresit Berlinit, veç mas këto periodës më të rëndësishme, Politikologu Milazim Koci u ndal te dimensioni politik i librave, duke cilësuar trajtimin e çështjeve të Kosovës dhe kontekstit evropian si të rëndësishëm për të kuptuar proceset aktuale dhe historike. Analizat e Fahriut në Al Jazeera janë ndër kontributet shumë të ralla nga Kosova në ballafaqimin me propagandën agresive të Serbisë në rrafshin ndërkombëtar. Analizat kanë bëjnë thashë në periudhën 2015-2019 dhe në marrë në tërësi trajtojnë zhvillimet ditore, javore, cilat janë karakterizuar me krizat vazhdueshme, që mjarisht na ndoqën deri në ditët e sotme. Krizat kanë qenë të brendshme në raport me Serbinë dhe në raport me Bashkinë Ndërkombëtare. Kjo është periudha kur vitin 2019, pra një pjesë e librit, kur partitë e krahut të luftës humbën pushtetin. Farim me drejt pohon që në rrethanat e reja botërore, Kosova pa shtetësi dhe pa subjektivitet të përfunduar mund të gjendet në pozitë shumë më delikate dhe me pasoja, dhe për këtë përgjegjësinë e bartin strukturat drejtuese të vendit, por edhe elitat kulturore, akademike dhe qytetarët në përgjithësi për shkak të heshtjes dhe pajtimit me të keqen, përfundimit citimit të një konstatimi të Fahriut. Ndërsa profesori së drejtës kushtetuese Ditar Kabashiu shpreh për relevancën akademike të veprave, duke theksuar lidhjen mes historisë së drejtës dhe politikës në interpretimin e zhvillimeve shoqërore. Libri Ditar pasqyron hollësisht ECEAC-un me karakter global e lokal të zhvillimit të pandemisë COVID-19 si një nga krizat më të mëdha shëndetësore të shekullit 21, paraprir nga një tekst që përqas ndikimin e pandemive të mëhershme në ndryshimin e shoqërisë njerëzore. Libri nuk skicon vetëm përvojën individuale të autorit, e cila është e pranishme kudo në tekst, por edhe efektet shoqërore të përhapura gjithandej. Kësaj, ky botim të i kalon për masat e një ditari personal dhe regjistron sfidat shëndetësore, sociale dhe politike që preokupuan botën dhe veçanërisht Kosovën gjatë kohës së pandemisë. Kjo e bën librin burim të rëndësishëm informacioni. Ditari është ndërtuar me spontanitet, varësisht nga ndodhit e spikaturat e asaj kohe. Ai shtjellon politikat shëndetësore të zbatuara gjatë pandemisë, menaxhimin e krizave dhe reagimet e shoqërisë ndaj zhvillimeve politike. Në këtë aspekt mund vështrohet dinamika sociale e këtij laku kohor nga një këndvështrim tjetër, gjithsesi realist. Në fund, autori Fari Musliu falenderoi të pranishmit për pjesëmarrjen dhe interesimin. Këta 4 libra janë produkt i imi komplet në farë libra. Edhe pse përktimin e librit të Drashkiçit, edhe pse Jusufi e përdorit Drashkoviçi, po nese Drashkiçit, e ka përkthye miku im nga Tirana, Shkezen Shehu. Po me
nismën time atëherë kur kom marrë librin në dorë, e pa dhaj dhe mu lut ata përktheje. Por edhe une, edhe Veseli si lektor, edhe ditari, kemi hek të zitë e udhërit dhe sa kemi qitë në binar këtë libër. Se më duket shkeznejat i komptane ka përkthye me Google. Si do qoftë libri ka vlerën e vetë, të gjitha librat. Për mu, vlerë të veçantë ka libri mbi ditari pandemisë. Është një edhe kronik, edhe ditar, dhe ka shumë emra, ka shumë ngjarje, ka dinamike madhe. Ditari është mbajtur 730 ditë, dhe nga 730 ditë i kam botu këtu vetëm 340 për 350 ditë që kam mbajtur se do të ishte pak e tepërt ajo, apo 2 vëllime, 3 vëllime. Dhe libri tjetër, Bekimit me dashuri, ka linjë krejtësisht, këtë rastisht, apo aksidentalisht kisha me thonë. Dhe pjesën që lexoi aktori Gjevdeti, është shkëputur nga libri Bekim Femiut, e shkëlqyshme dhe të mërshme, dhe unë e kom quajt Otë për Prizren. Është teksti Gjevdeti tërhoqi nëzori vetëm disa pjesë, nëzori është pak më i gjatë. Këtë libër e kam ba krejt rastësisht në shenjtë të shënimit e 15 vjetorit të vdekjes së Bekimit. Kalteron kisha ortodokse, kuqërohet nga tjegullat kisha katolike, bistrica lakore, e shpejt, shkumuese. Ndryshe, promovimi u përmbyll në një atmosferë diskutimi dhe reflektimi, ku të pranishmit patë mundësi të bashkëbisedojnë me autorin dhe të shkëmbejnë mendime mbi temat e trajtuara në libra. Në vazhdim të këtij edicioni të lajmeve të nderuar shikues, ju përcjell të tjera ngjarje të ditës së sotme. Kryeministri në detyrë Albin Kurti ka reaguar pas vërshimeve të shumta që kapluan disa komuna të Kosovës pas rreshjeve të dentura gjatë ditës së martë. Ai ka bërë të ditur se aktualisht situata është në kontroll, derisa shtoi se përveç dëmeve materiale, fatmirësisht nuk ka raste të lëndimeve serioze. Përmes një postimi në Facebook, Kurti tha se të martën gjatë gjithë ditës, në mbrëmje dhe gjatë natës, ekipet e agjencive të Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe Ministrisë së Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës, përfshirë edhe ministrat në detyrë, Xhelal Sfeshla dhe Hysen Durmishi, si thot ai, kanë qenë në teren për të përcjellë situatën e rënduar nga vërshimet dhe për të bërë ndërhyrjet e nevojshme, si dhe për të mbështetur institucionet lokale në evakuimin e banorëve nga zonat e rrezikuara. Situata në disa komuna të Kosovës është përkeqësuar ndjeshëm për shkak të rreshjeve të dentura të shiut dhe vërshimeve, duke shkaktuar dëme serioze në ekonomi, infrastruktura publike dhe bujqësi. Komunat kanë njoftuar se situata është alarmante në lumin Mirusha në Malishev, ku diga është në gjendje të rrezikshme dhe kërcënon jetën dhe pronat e qytetarëve. Në një prononcim për Telegrafin, kryetari i Asociacionit të Komunave të Kosovës, Sazan Ibrahimi, ka theksuar se komunat nuk kanë kapacitetet financiare për të përballuar dëmet të shkaktuara nga fatkeqësitë natyrore dhe ka kërkuar krijimin të një fondi emergjent për komuna. Presidenti i Republikës së Kosovës Vjosa Osmani ka uruar të gjithë qytetarët e besimit ortodoks me rastin e Krishtlindjes ortodokse, duke dëshiruar që kjo fjestë të jetë burim paqeje, harmonie dhe dashurie në çdo familje. Për të gjithë qytetarët e besimit ortodoks qoftë kjo festë një burim paqeje, harmonie dhe dashurie në çdo familje, duke afruar zemrat, forcuar mirëkuptimin dhe sjell shpresë për ditë më të mira. Uroj shëndet dhe begati për secilin shtëpi, gëzuar për shumë mod Krishtlindjen ortodokse, thuhet në urimin e Osmanit në Facebook. Situatë e rëndë nga përmbytjet e ujit në Gjonaj dhe Krajk. Kryetari i Prizrenit Shaqir Totaj viziton zonat e përmbytura nga uji. Promovohen 4 libra dokumentaro publicistik të autorit Fahri Musliu. Ka qenë gjithçka e përgatitureve për këtë edicion të lajmeve, ju falenderoj që qëndruat me ne deri në edicionin tonë të radhës. Mirëmbëjtje.